Mirë pas Anglisë vendosi gjithçka për rifillimin e Serie A. Praktikisht do të rifillojnë të dyja në të njëjtën fundjavë, duke filluar nga 20 qershori, megjithëse në Serie A do zhvillohen fillimisht 4 ndeshje të prapambetura të javës 25, për të vijuar më pas nga hëna pasardhëse me kompletimin e kalendarit të 12 javëve të mbetura. Po ashtu Federata Italiane ka caktuar përfundimisht edhe finalen e Kupës së Italisë si do të jetë 17 qershori, ndërkohë që mbetën për të qartësuar datat e gjysmëfinaleve të kthimit Juventus Milan dhe Napoli Inter. Kjo duke parë që mes klubeve ka disa mosmarrëveshje sa i takon datave që fillimisht ishin caktuar 13 dhe 14 qershor.